kart koha për me diskutu për njonin prej djemve, specifikisht me raportin e ati djali me vajzat e shpisa It's My Home. Shohim klipin për me pasi për kënd bëhet fjall. Check the mic and make sure it sound right, boys. Mua grekit. Me femne, po me hec po bit. Japim leksionen. Shu. Jena gogja do far poeta. Sko dash një. Për ka? Është njeri i mirë, o kupton, për nëjë mendim specifik nuk rëse kam për arditjen. Era che posna è. Seriozisht. Ma vanno io. Ma sta zotin io. Hajde më. U e kompanjar shumë tjetër. It sound right, boy. Dhe se dison e shoto si shok, edhe ja bujna në një tjetër taj mu të astu në ati have, që ata zdi dishoj pak, apo si me sigur. Frizirit si një ka dhe në kërkusha. Po nëse këm... më shille. E që më shille. Ko pëlqime këto, po tham në tjera s'kam pëlqim për ta, as për ku kam këto. Nam djoli mirë, po ish kesh marak me provoku ka pak, me këshu në thamën, me kohë në isen kështu. Ardet jem dashurun ty, Ardet. Ardet, zvo kështë jeton jo, majmën. Raportet me femnat në shpi, unë besoj që i ka posë loj. Se kam posë që ato e kanë loj me të. Mua se marrë po më vjenë, mua. Jo u po pëlloj me ty, Egzona po pëlloj me ty, ti këtu na qënge më i pashtë, ne i na të pëlloj me ty. Arditi si lojtar, bënd diçka, po nga nga ti dhe ka frikë. Mundohet kërkoj qëndrën e vëmëndjes, në shkak qa japi me, ose mësak të vajzat. It sound right, boy. Me Dodën kom vërnis në misi farë loje, me tjerat nuk o se kom bëj loj, këto mënaj se përbëj loj me krejta, në fakt e kanë këtë gabim. Kjo është pakjeri edhe është ese playboya dhe në halen atë moshën e në këtë një vjeqarë që... Edhe e bukur i nëmë. Kuko farënjeri! E tash pëvrej pak që ka fillu, me shprej dhe të pëlqime të hapra ose të fshera për tika tjera, nuk bëse që ka një pëlqim të shtu të vërtejt. Normal pëlqim fizik mundet me pas. Mundet pas pëlqim fizik. Me të tonat pëmunohet pak me në halët ashtu, po s'po më duke të spile i zmet një anën. Kë zdi dhe shka ka, o hi qëto me në menim, po s'pia qatë. Me kërkanë. E kom po që ju ka gjujt njerë dadës, njerë Egzone, s'ka pak shkurte, s'ka pak kriz. Nuk e di, unë po mënoj që edhe e ka loj. Ti
tipin e pro kusit e pro, po, më sytë e mi, ama kështo djali mirë. Nuk e kom analizuar ditin qatë shumë, a e ka luj, a e ka për në me. Nuk e di, nashta e ka luj, po nashta dhe për një me, e ka e qashtu të ka si edhjen vetë. Kam të gjuar se bini në dashuri shumë letë. Lera, qiko. S'kam një romë më manët. Tongë shënë me loqët. It sound right, boy. E pam klipin, e pam që po bëhet fjallë për Arditën. Lidhemi me shpin. Banor, po më dëgjani. Ardit, o Ardit. Qka ka ndodh me ty? E me këto flirtimet e tua me vajzat? Po e... Së me që me dhe ta... Ka bëmë këtë që këtë të mare këtë të lërë për gjata. Po nështë edhe ka mungu këso farë gjonash. Pa shajt... Që ke thënë? Po, kanë mungu si shumë këto farë... Po, flirtime. Pse, mësë më kohën edhe këto në show. Do më thonë janë flirtime të qëllëmshme prej anës tënde. Jo, nuk janë, unë e kom thonë... Si, pikante, provokusi. Kom thonë edhe ma herët, unë jam tipi qëllëshme. Unë e përshtatna me çdo lloj personi. Do më thonë, me femna, me djemë, jam shumë tipi qëllëshme, unë edhe... Po, edhe shkon mirë. Rregull, apo ki pëlqen për na njonën aty, a jo? Ka pëlqim. Po ka pëlqim, a? Ka. Okej. Elmedina? Po. E pam një klip tonë dhe në të jash prej dashnin Arditët. Sa është të vërtet ajo? Nuk është të vërtet, bëtë që kam buqë. Ka qenë vesh pjesë e lojës. Po. Nga që shreja njësën. Pak pëlqen po? Jo. Pak, pak. Jo, asë pak. Në regull, në regull. Po du me ditë mendimin e vajzave tjera. Shkurta. Qa po dënë me ditë? Si për shre Arditën edhe natyren e ti. A, Arditën. Arditën... Mënduhet kështë të me e konë kështë playboy e pëdën. Amo... Nuk është djoli keqë. Amo, onë e për vetës kam pëlqen. Dhe... Dhe të vazhdanë lojën që shqia ka njësë. A po me ndonë që... Ala, a kom vesh, dhe më thëmë ku pa të thonë frizerit si a ka lëmë kërë. Aji, unë jam bëj hajgore, e së konë mësë merë për zemër, hërë e shpejt. Shkurta ka thonë që ka bo hajgore, tash na nuk muj me ditë, po du me ditë për shkurtës, a po me ndonë që Arditi ka pëlqima aty mrena? Po, ka. Po me ndonë që ka? Po. Për kënd? Ko për një 2-3 qikë. Për një 2-3. Cëllat janë ato? Qysh? Cëllat? E para është Elmedina. E para kush? Elmedina. Elmedina. Egzona. Egzona. Edhe besoj Kris ka pak mënuet. Edhe Kris? Po. Dhe më thonë për ty s'pas ka pëlqem? Jo, ja kom gërdit. Ja ki gërdit. Dhe më thonë, vazhdoj me krinë. Valaj, lumë ne që kemi në shpi. Edhe një arë kris do gjovam. Lumë ne thëmë që kemi në shpi. A më gjonë? Edhe një arë. Lumë ne thëmë që kemi në shpi. A, lumë leve që kemi në shpi. Apo me ndonë kri që ka pëlqime Arditi ati mrena? U që Arditi ku ma plas të fajnë mua, sikur po e bëja unë lojë njëherë. Por që jo, nuk e besoj Arditin, pra zjo faktikisht, me thënë drejten. Po me ndonë që ka veç lojë. E respektoj si djali, respektoj në shpi dhe kaqë. Por që jo, nuk e besoj, as du me mendu hiqë. Në regull, e këzona? Arditi mu më duke djali mire, që apon kjo është puna ti. A me ndonë që ka pëlqime për ty? Që di. Nuk e den? Jo. Së di? Ardit?
Jo, s'po dhe zinë. Se me thonë ai fjallë tash kret... Nuk po dojnë me kalzu ma shumë. Kundra shkon, po... Jo, unë kom thonë në gjithë, kom për kreta, kretat bukra janë. Po t'i ka që du me anashpëllu, nuk mui me tregu tash. Ardeta, ka qëllu shkurta ajo? Nuk thonë kur zo, për kërkon. Nuk po do me thonë kur zo, për kërkon. Ja, shumë erë. Okej. Naj përqindje? Ne nuk dëgjojmë këtu. Nuk ka zë. Nuk ka zë. A, ok, tani është mirë. Po, besoj tash e rregullojnë regjia. Ok, është mirë. Ardyt, na i përqindje më na tregu sa e ka qëllu shkurta. Na i përqindje. Jos, nuk thëm. Nuk po do me foj. Ok, ok, nuk bëjmë impresion. Vazhdim. 99%. Do zë. Arditin dhomën e kaltërt. Okej, okay, vazhdoj me Dodon. Çfarë mendimi ki ti për këto lirtimet e Arditit? Arditi është shumë djalësh, është për një meko. Na e këna po asa të varë në fillim që ka ndodha e ujke u shku, po kështu në e knasë në atë në ditën me Arditin të baj gare. Por këto qika tjera që për... Une, është që më pa pak me ato në fillë me egzonën e me shkurtën, po është që dikë që kështë, arditi ve, arditi që shto ka qef me bëti së sene, pëse jo, pëse mësë mi bë. Ti me ndonë që arditi ve që ka tipin kështë vetë flirtus? Tipi arditi të është që tipi, po. Tipi, okej. Okay. Po. Ina, se ti nuk je përmen heqë në këtë krepin. Si jam përmen se për mu s'ka pëlqem aso në s'kam për të po. Ti që shpesha arditin? Arditin, Po menaj që po ka qef masoshtar dhe i ri, po ka qef me ranë sy pak, po e ka gjithë që të zgjidhin të vajzat. Po. Se i ka gjithë edhe këto pak, adin që e pëlqejnë këto, se mos një pëlqy nuk e vazhdojnë lojen, janë ndërprejnë se jone, qështë? Edhe që kjo është prej meje. Kështu djali mirë është pozitiv, me mu është shumë djali mirë. Po, dhe shumë djali mirë, është sa të dush. Më në kom shumë respektu. Në regull. Ju djemë ta keni me shtu diçka, që shë keni pa ju Arditin? Po, më në kam ba. Po, Albios? Albiosi ishte, mirako Albiosi, tre ditë që kemi bërë debatur me Albiosin, ka qenë që ti kri me Arditin jeni fiks për njëri tjetëri. E të dy pa kanë sjellë majtë hundës. Po ka qëpë Albiosim ju pa bashkë. Po, vdes Albiosim. Tipi është ti që ka qefi pëlqenë të provokimet, levatimet, ka që me lujta të rolin e Kazanovës.